Nderuar themelues të Partisë Demokratike. I nderuar kryetari i Partisë Demokratike, profesor doktor Salim Berisha. Të nderuar demokrat, miqve të ftuar, të nderuar rithemelues. Ju falenderit që keni ardhur, falenderit që i keni prirë apo e keni ndjekur këtë parti, më të parë në formacioneve të lirisë të vetme që i hapi Shqipërisë rrugët e lirisë, prosperitetit, integrimit dhe kuptimit. Jemi sot bashkë në këtë 11 vjetor për të parë nga vetja, nga njëri tjetri dhe nga e ardhmja. Për të dëshmuar sidomos vendi që zë ky formacion politik në historinë e Shqipërisë dhe në të ardhmen e saj. Kur flasim për Shqipërinë, gjithmonë na shkon në mendje flamuri dhe himni i saj. Le ta ndjerojmë. Por, gjithashtu e utkryqeva, ku kjo forcë ka parë veten për të dalë gjithmonë andej nga krau tjetër, më e fortë, më e bashkuar dhe më e hapur. Le të ndjekim një dokumentar të shkurtër të lindjes, fitoreve, rënjes së përkohshme dhe ringjalljes së Partisë Demokratike.
do të ndryshon të në shpitësi o fejë. Më të djetohër, 1990, në marsh në gjallë Shqipërinë. Të rinjë të rrës, sotën të nëndjës, nisim një marshin i cilë dhe të transformojë shkëjtë në protestin për qëtërimit Shqipërisë. Në mështetit masive në Shqitarë, shumë shkërit, proteste studentore, provojë një proti politik, partia demokratike të fermin. Ishte të mision për një, që në vitin 1990, do të cifë të ndryshimin e vokalit të Shqitarë. Arrimi e parë historike partisë demokratike, ishte vendosja e demokracisë. Dhe vete të rrisë u morën katolika, familja të shepa, vendi u liberalizur, u kryua ekonomia të rejtë, bursia u reformia, u firmosën të qindra marrëveshje bashkëpunimi, Shqipëria në fund u hanë. Partia Demokratike kishte realizuar ato ëndra që të dëshin të pamundura dhe pra ta që jetuan horror në komunizmit. Misioni i RIS ishte të pjecën të tamë. Të gjitha këto, të dojnë për një familje shqiptare të dhirë që dhërën të kjerë të pa. Është dite kur presidenti, që është të rëgjë dush,
kompozitorë shqiptarë që kanë ndërtuar një lajm të rëndësishëm pa pasi e Kosovës. Në momentin e madhe i ka qenë një mision në Kosovë. Këtore shumë në të mëndura për shqiptarë, ku dojë që e, ofisi a përgjë, e vërëtë si pakë të rëndë e Kosovës, e kërë në shqiptarë, qytetit të tonë, fermerit të tonë, biznesit të tonë, partijet demokratike, ishte një shkallë që politisti shqiptarë nga maskurat të saj e vërë të atë. Partija socialiste, në qitë një të disaj në kështet, nga vitë një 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 nuk ka rejo kërë fitore që të prakrojnë vendosi si demokratë apo të njësë në mamë. Takim me një prej themeluesve të Partisë Demokratike, një prej senatorëve të pluralizmit shqiptar, profesori, arkeologu dhe politikani i kaq shumë sfidave, zotin Neritan Ceka. I nderuar doktor Sali Berisha, kryetari i Partisë Demokratike, mik dhe bashkëpunëtar i kohëve të largëshme, i kohëve të vështira, i skuarës po dhe të ardhmes. Jam këtu, siç e dini çdo vit, i ftuar midis miqve, jo vetëm për nostalgjinë, të jenë prapë me Arben Imamin, me Arben Demetin, me Gens Pogon, Besnik Mustafajnë, mos bëj një listë të gjatë atyre ditëve të bukurat dhjetorit, kur luftova nga intelektualet.
Nga dy njerëz që janë këtu, njëri është Sali Berisha dhe tjetri Arben Imami. Thjesht për të përfaqësuar intelektualët shqiptarë. Duke qenë i bindur që Partia Demokratike Gjipolinte ishte parti e aksionit dhe mendimit. Jam sot për të njëjtën arsye, do të jem më i shkurtër sepse janë pas me shumë folës, që kanë të drejta të flasin dhe më shumë se unë, për kontributin që kanë dhënë. Jam me bindjen se mbetet gjithmonë Partia e Aksionit dhe Besimit si deputeti i parë i opozitës që kam shkelur në Parlamentin Shqiptar, them që betejë për Parlamentin është një betejë për gjithë Shqipërinë, është një betejë për të ardhmen e Shqipërisë. Dhe nuk dua të ndjej këtu në një klimë dëshpërimi që jeni në opozitë. Vetëm opozita krijon parti. Vetëm opozita mendon për të ardhmen. Dhe ju keni një merit madhe, keni partia që po përgatisni projektin e një Shqipërie të re, një Shqipërie europiane, një Shqipërie ndryshe. Punoni dhe meritoni të jeni antar të Partisë Demokratike. Urime edhe për të ardhmen. Faleminderit, zotë Zeka. Kam mes nesh në këtë sallë dhe jashtë saj, burra dhe gra që kanë luajtur rolin e tyre në histori, kanë qenë në ditët e para dhe kanë mbetur deri në fund, mbështetës e idesë për liri dhe për demokraci. Pa shumë buj, emri i tyre do të mbetet në relievin e 11 vjetorit, sido që të shkruhet historia, sepse janë ata vjetoristët që mbeten të tillë në të gjitha vitet. Një prej tyre është Arben Sula. Të nderuar zonja dhe zotërinj, i nderuar kryetar i zgjedhur prej shumicës së dënuese të demokratëve, zoti Sali Berisha. Ju përcjell përshëndetjen e mia për këtë festë tonë. I falenderoj organizatorët të cilët më ftuan të përshëndesja në këtë përvjetor. Ky është një përvjetor i pazakont, i veçantë, sepse Partia Demokratike sot ndodhet në një periudhë në ditë të vështira, ndodhet në presionin dhe goditje të nga të gjitha krahët, të cilat i vinë prej partisë në pushtet dhe levave të saj, përfshirë këtu edhe një pjesë shumë të vogël prej nesh që e bën pjesë e saj që i ka marrë. Nuk duhet të zgjatëm shumë, ndër vite kemi pasur mundësinë të flasim o të sjellim kujtimet tona, të flasim për mundësinë e krijimit të Partisë Demokratike dhe arritjen e saj. Duhet të sjellim një epizod. Atëherë, unë jam ndër studentët të vjetorit, dhe student aktiv të Lëvizjes së Vjetorit, të cilët solën në krijimin e Partisë Demokratike. Profesori pak përpara haroi studentët. Po jo ndër firmëtarët e Partisë Demokratike, por ndër themeluesit aktiv në të gjitha dimensionet, në universitet, atje ku ishim, në rrethet tona, dhe kudo në Shqipëri ku mundim të kontribuonim. Dhe më sjell këtë kujtim, ku kam qenë me mikun tim Dritan Koçiu, që duhet jetë këtu në sallë, tani duhet ta mbaj mend. Kemi vajtur në Elbasan për të çuar programet e para të Partisë Demokratike në një natë të ftohtë dhe të lagësht së policore dhe forcave speciale në një demonstrim që ishte pasur në qytetin e Elbasanit. Me këtë epizod, një prej shumë kujtimeve të mia, dua t'ju kujtoj dëgjuesve se Partinë Demokratike nuk e servirë në një pjatë argjëndi, por lidi prej sakrificash dhe vështirësish të shumëta. Edhe kjo gjë nga bënë akoma më krenarë që jemi pjesë e saj, pjesë e historisë e saj. Sikur se unë, se folë pak për vete, shumisa dërmuse e themeluzve
e kontribuzve, e qëndrestarve në 33 vite të Partisë Demokratike, janë pjesë e kësaj familje politike këtu ku jemi ne. Kjo është Partia Demokratike. Më pyesin një herë, më ti Armeni e me PD-në Berishës, apo e PD-në atyre të tjerëve? Asë duhet dhe për e. Po them, unë jam e Partinë Demokratike tonë. Partia Demokratike është Partia Shumicës Dërmuese të Demokratëve, të kontribuzve, themeluzve, qëndrestarve. Kjo është familja jonë politike. Edhe jam shumë krenar që jam pjesë e saj. Partinë politike, Partinë Demokratike nuk e përcaktojnë gjykatësit, po e përcaktojnë demokratët, shumica dëmuese, dhe ata e kanë shprehur aftësi për përcaktimin e tyre. Nëse do kthehesha mbrapa në kohë, do të kisha bërë të njëjtat zgjedhje dhe të njëjtat veprime, sigurisht, pak më mirë tani, duke pasur përvojë dhe pjekurinë. Por, jam krenar që jam pjesë e Partisë Demokratike, jam krenar që kam pasur edhe kontributin, do dhe fatin të jetojë të për njëjtë dhe të bëhem pjesë e saj, edhe me këto fjalë për mbyll, duke i uruar të gjithëve, gëzuar festën tonë. Studentët e vjetorit, ndoshta nuk e dinin se ato që bën më 8 apo 11 vjetor, e realizuan edhe në emër të brezave të më vonshëm. Do t'i jap fjalën tani një studenteje të brezit aktual, zonjushës Klea Bukari. Përshëndetje të gjithëve. E lumtur të jem pjesë në ceremoninë e 33 vjetorit të themelimit të forcës së parë opozitare në Shqipëri. Duke e parë ku kemi qenë e ku jemi tani, do ta krahasoja me një film motivues që na mbush me shpresë. Të gjithë po na duket si deja vu. Kriza që vindet e fundit po kalon Shqipëria. Preferoj ta quaj krizë, duke qenë se çdo grup moshe në një mënyrë ose në një tjetër, po i cënohen të drejtat e tyre. Ama a është kjo arsyeja që ne duhet ta lëmë këtë vend me duat e oligarkëve dhe të vetë titulluarve si drejtues të vendit? Patjetër që jo. Ne u rritëm nga ata që e hodhën poshtë një sistem diktatorial të tmerrshëm. U rritëm me frymë luftarake. Mendoj se besnikëria dhe rezistenca përbën një pjesë të konsiderueshme të ADN-së sonë. Shqiptarët gjatë historisë kanë treguar se kush janë, kanë treguar patriotizëm, kanë treguar vendosmëri, kanë treguar vlera e virtyte që asnjë popull tjetër nuk i ka. Po të kthehemi pas në histori, shikojmë se popujt unë duan të marrin tokën tonë, po shqiptari luftoj me mishë me shpirë dhe i doli zot tokës vetë. Pse po e përmend këtë? Në një mënyrë më të civilizuar, e njëjta gjë po ndodhe dhe tani. Ndryshimi vetëm është se tani ne po rënohemi dita ditës nga një avetar i ynë. Nëse unë do të rria tani të numëroja padrejtësitë e shkelje që po na bëhen, do më duheshin orë të tëra. E në fund të ditës, sot jemi bashkuar të gjithë këtu për të festuar. Kaluan 33 vite, 33 vite plot ullje e ngritje. Ne sot kemi nderin të kemi në një sallë rinin e sotme dhe rinin e 90-s. Dy breza ka shtë ndryshëm, por me ideale të njëjta. Dua të bëj një premtim studentëve të vjetorit të 90 në emër të gjithë bashkëmoshatarve të mi. Ju japim fjalën që çfarë nisët ju vite më parë, do jemi ne ata që do e përfundojmë. Faleminderit për gëzuar. Arbeni Mami shkruan apo boton libra, por libri më i shitur i tij, bestselleri, si themi e gjithë të sotme, është roli aktiv në lëvizjen e vjetorit. Fjala tyre. Faleminderit.
Mirë mbrëma dhe gëzuar. Gëzuar për shumë dje edhe në fitore. Herën e fundit që kam folur, në përvjetorin e partijës ka qenë në 91. Sigurisht që kishim shumë shpresa. Sigurisht që mendojnë që e ardhë me Shqipëris relativisht pe do të realizohet. Bile po e them, kur bëri doktor Berisha një intervjis në bazë gjedhjeve dhe thana duen 15-20 vjetë, në fakt unë mërzita shumë. Në fakt, 15-20 vjetë nuk janë rrasë gjedhjet në një vëndi, njëtë në një kondi. Por, me gjitha të, asnjëherë nuk e i menduar se mund të gjëndëshim sërish në kushtet në cilat jemi. Nuk e kam fjallin për partit, do diskutoj diçka dhe për të. Po kam fjallin për vëndi. Është një vënd që nuk së ndonë më ligji. Nuk ka, nuk vlerë më ligji. Gjdo ditë lezon, diçka, një fakt, një ngjarje, një shëmti, e cila është në shtetur të ekshpilja e ligjit. Po njerëzit pa arsye dhe pa ligj nuk jetojnë dot. Hapë sot gazetën, fjalla vjena, apo këto telefonat, deri që projektin e dushit po e bën njëri i cili ndiqet nga gjithë bota. Nesër deri një lajm tjetër, pas nesër deri një lajm tjetër. Po këta, në fakt është një tokë, është tetërore e dhënë pa ligj. Në fakt, janë duke shkatëruar portin e vetëm të Shqipërisë. Në fakt, duan që porti Shqipërisë jetë Selanik, apo nuk e di se ku tjetër. E me gjitha dhe, e vetëmja që ka barën të rezistoj, të luftoj, është opozita. Dhe sigurisht, prandaj, nuk kemi asë një dyshim, asë një luhatje në mështetjen e opozitës së madhe, jo të vetëme, ka dhe opozita tjera, që është partia demokratike, dhe nuk ka dy parti demokratike. Nuk kam asgjë me... Ja kam tënë edhe qave dhe nuk u vindë mirë, kë janë edhe këtu vërdalë. Nuk kam pasur gjithë personale me Lulë Bashën, absolutisht jo. Për kundra si jam përpjekur të ndimoj, por... Ajo parti nuk është partia demokratike, është një parti e pakicës. Partit e pakicës dalin vendosin se qëfar duan të bëjt. Shumicat, ku jemi ne, vendosin. Kjo nuk do të thotë se gjithmonë shumicat kanë të drejt. Në 2017 shumicat nuk ishte drejt për mështeste brënda kësaj partije e Lulë Bashën. Por ama, aty ku është shumica, aty është partia. A i që është pakicë, mba mendimin e ti, por nuk e prek partijën. Sulmi që po i bëhet partisë demokratike nga ky person, po jo thjesht nga ky person, në fakt është një sulm për ta shkallmuar opozitën, për ta vlerë opozitën. Është hapi i fundit për kurorzuar një projekt të shëmtuar antidemokratik, kundër liris, antishqiptar, për shkatrimin nga brënda të opozitës. E pa që nuk e bleu do të nga brënda, nuk e shkatrojnë nga brënda, me gjithë se më në fakt shumë vonë, por në fund u realizua mundësia që të rikthehet partia në vlerat themelore, dhe hapi fundit është krimi një partia tjetër, cila mbahet me disa mjete legale. Kjo nuk është rruga e lirisë, kjo nuk është rruga e demokracisë, nuk është rruga e këshillueshme dhe arsyeshme për të gjithë ata që ndarë e ndërmarin këtë veprim. Mund besoj të Lulë Bashën, nuk kam pikpyetje për këtë gjë. E vetëm gjë që nuk besoj është që ajo parti është partia demokratike. Rrof partia demokratike. Edmond Pudina, artist i skenës teatrore dhe kinematografike dhe aktivist i skenës publike, ka mbetur si në 11-vjetorin e para 33 viteve, një idealist. Në pamundësi për të qenë këtu, ai na dërgon këtë video mesazh. Sepse për një të përbarës, në bazë 27 vite, që një diktaturë të emi, më në fund
partijë politikare, u vendosë pluralizmi politikë. Menuhira dhe të këshirë dhe të këshirë. Në të merit një ashtë akonshme, ka në të njërë që e të meluën, studentë, por një merit të jërë të akonshme, ka përdushim, partijë demokratike që në këto vite ka arritë ose në mjetë të ofë. Dhe sot, menoj që nuk ka partijë të burit dhe të njëkatë. Ka parti të idealeve, të interesave të bashkëpon, dhe të ambicjeve të bashkëpon. E rëndësishme që interesa dhe ambicje të mos dalin nga të partijës edhe të kongë të rezitiva. Që partija të mos konsiderohet një lëllohë që duhet mje, që duhet konsiderohet si një dherë e për bashkë, e cila duhet të naqoj të para për të nërkuar të bashkë. Sot, të dashonim, jemi në një situatë shumë të vështirë. Më të vështirë sa jo e vini të në dhjetë, sepse në qokë se partijet punës ishte do fësit e saj, sot, alianza e mafjes me pushtetin është e një zakonë, është shumë akorë, ata kanë pushtetin e ekonomikë. Ata kanë një mafjeri të jashtë zakonëshme dhe nuk punë që kjo mafjeri të shëmbë, pa që të gjithë të bashkurë. Natyrisht me bashkim nuk kam parasysh kompromisi, sepse shpesher shohim që në mëngjes i bëjmë duba Sali Berishës, Temenan, dhe në darkë flirtojmë me partinë e burës dhe familje me pushtetë. Ne, dhe shumë i bëjmë të në keqë, që për ta shëmbur të sistemës, të shtetë mafios, është të nëzdojshme një luftë e jashtë zakonshme, pa kompromis. Nuk mund të ketë zjedit të lira në Shqipëri, pa larguar të qeverit mafios. Dhe më të gjitha të shpurur nga rëndjës, mentalitetin të cilën e saj kanë kërnosur në këtë dekadë në cilën në frikojnë të rëndjës. Êshtë ajo psikologi, është aji mentalitet mafios, i heshtis, aji mentalitet kërcënimi, i asaj se që në duhet mua, i njerëzve që shqipën dhe stihen si deles. Njerëzve të cilët nuk kanë një deles. Përndaj Partia Demokratike të tregojë që ka dignitet, që ka moral, dhe kjo duhet të qojë për para të drejtë një kohës. Unë të kujtojtë dhe këndi që ne protestuam për të vjetë e kjusën për të amri në kontanë, dhe ata e shëmë duke shkelur të gjitha ligjet, duke mos respektuar në njërën tonë kajsore që të protestuar. Atër e shkuet për, duhet luftë pa kompromis. Pa kompromis për të shkuar drejtë shtetore, mos bindje civile, po, pa diskutimë të bindje civile. Duhet të fitë njerëzit, të motivojë njerëzit për të ngritur kundër këtij sistemi mafios. Nuk është vetë, e di që nuk është vetë. Dhe ne duhet të bëjmë gjithë shka që këtë ditë ta konsiderojmë si ditën zero, prej të cilës duhet të fillojë lufta për të shëmbur të sistemë, 2025 është atë, nuk është lakë. Për të rëzuar sistemë, duhet të lakojnë të qeverisje mafiosë. Ta shumë një unë jam me ju, në mbështetë, dhe i gjithë së bashku, duhet të bëjmë diçka që ta qojnë për parë në rëndin tonë. Dhe Partia Demokratike është një vlerë e jetë zakonshme, e cila duhet të luajtur dhe duhet quar për parë. Nuk e i dhëmë për falësi rinjës. Rinja është ajo që do të qojë për para, do të qojë për para idealit e viteve 90 dhe do të qojë Shqipërin me një demokraci real. Ju falenderoj. Dhe në fakt e lindur nga nevoja e rinjës për liri, Partia Demokratike dhe Shqipëria ka nevojë sërish, si për rinin, ashtu dhe për lirin. Leart Vasili, një gjimnazist të Ksami Prashri, vjen sot për të na thënë diçka për vendin e rinis dhe rinin pa vend të këti vendi që ne e quajmë Shqipëri. Të nderuar i student të 90-s, i nderuar zoti kryetari i Partisë Demokratike, zoti Sali Berisha. Të nderuar të gjithë pjesëmarrësit, të cilët mbani në mendin tuaj si një relikë e vjetër, skena të dhjetorit të 90-s. 12 sheshet me një frymë lirimtare,
dhe të rrifni të gjithë njësëri e duam Shqipërinë si Europë. Sot, 33 vjetë më vonë, jemi përballë të njëjtës luftë. Nuk jam këtu për të kërkuar lavdë partisë, por jam këtu për të kërkuar lavdë lirisë dhe idealeve demokratike mbi të cilën kjo parti u themelua. Isha vetë spektator, por jo shumë kohë më parë, partia kishte mbështjell një frymë me humbjes dhe një frymë me demoralizime. Një parti e vakët, e cila fatmirësisht kaloi një dhjetor të dytë. Rithemelimi jo vetëm që rizjoj ideale demokratike të partisë, por edhe në rikujtoj neve se ku i kishim dhe si i kishim. Jo se ne nuk i kishim, por tjeshtë kishim harruar ku ato ishim. Jemi ne të rinjt të cilët u rritëm duke dëgjuar historitë se si u rrëzua një regjim. Jemi ne ata të cilët nuk kemi frikë të luftojmë prapë. Sepse, si që ka thënë e doktori në një ditë pranverë të vitit 2009, this is a miracle of freedom. Dhe jemi ne ata të cilët besojmë the miracle of freedom dhe do të qëmë për para pa kompromis. Faleminderit. Vite, nuk jam vetëm yje dhe barë mbi supet e Partisë Demokratike, por edhe përvoja individuale të protagonistëve. Jens Pollo, një prej parëve të atyre ditëve ku fartoi armja e analizon ende me skrupulozitet dhe thellësi fatin e opozitës dhe të Shqipërisë së sotme. E ftojmë sot si që ftua nga historia ato ditë për fjallën e tij. Zonja e zotëri, nderuar festojmë themelimin, regjistrimin e një partie, por në fakt kuptimi është shumë i thellë. Ajo datë simbolikisht është ndryshimi i një epoke. U la pas një regjim totalitar që dhunonte sistematikisht drejtat e njeriu për të hapur rrugën e një demokracie që njeriu e kishte në qendër dhe drejtat duhet i garantonte. Kujtoj njerëzit e atyre ditëve me respektin më të madh, në radhë parë ata që sakrifikuan më shumë dhe sidomos ata që bën sakrificën sublime. Dhe në vijim duhet pranojmë që me hapjen e rrugës demokracisë, me pluralizmin politik, me luftën e ideve, me garën për vota, me luftën për pushtet për doni. Partitë si kur barazohen, edhe ata që bartin mëkatin e shkuarës, por edhe ato që solën flakën e ndriçimit. Me gjitha të, për vjetore tila janë të rëndësishme jo thjesht për ritualin, imazhin, nderimin e të shkuarës, por sepse na kujtojnë që demokracia dhe drejta që ajo mbron nuk është e dhënë, nuk është e garantuar, nuk është e falur nga qielli, po është bërë nga vullneti njerëzve. Ka shumë bujt shumë në botë, por s'kemi nevojë shkojmë lartë. Dhe askush nuk do mendonte që një tretë në shekullit më vonë të kemi një sundim antiligjor dhe antikushtetues në këtë shkallë. Prandaj, kur përkujtojmë dhjetorin e vitit 90, në fakt, riapelojmë, ribëjmë thirrjen që ato parime dhe vlera të rëndësishme për një shoqëri që njeriu të jetë mundësi me të drejta të kërkoj lirinë e vetë, duhet mbrojtur sërisht. Dhe sot, jemi në gjendje kur në kujtesën time të drejtat e opozitës parlamentare në këtë mënyrë, në këtë sistematizëm dhe në këtë thellësi, nuk ka ndodhur në herë që t'jenë dhënuar dhe mbrojtja e tyre është më rëndësishme dhe është plotësisht legjitime krahasuar me estetikën e veprimit. Dhe duke mbështetur pa dyshim këtë përpjekje si edhe denoncimet e keqeverisjes, prapë është rastit kujtojmë që Partia Demokratike në këto 33 vjet ka qenë më e fortë
ka qenë më ndikuese kur i ka folur të gjitha shtresave të shoqërisë si një parti popullore vërtet. Ka trajtuar në mënyrë konstruktive, kreative, shqetësimet e tyre, hallet e tyre, problemet e tyre dhe ka ngritur një frymë dhe një valë për te antarësisë, për te militancës, për te elektoratit tradicional dhe për mesaj ka bërë histori. Dhe unë kam shpresë dhe besim që me orientime dhe punë e durë për sëri ta bëjmë këtë dhe ta rikthejmë Shqipërinë aty ku kishim idealin 33 vite më parë. Ju faleminderit. Për Sali Berishën, vendin e tij në Partinë Demokratike dhe historinë e re të Shqipërisë mund thuhet shumë. Me pak fjalë, silueta e tij politike, shoqërore, kulturore dhe njerëzore e konturon këtë njeri të veçantë me vendosmërinë dhe forcën si askush tjetër. Ai është një prej themeluesve të Partisë Demokratike dhe rithemeluesi i parë i saj, kur nevoja dhe historia e thirrën sërish në skenë 3 dekada më vonë. Si ngjizet, si konturohet dhe si shpëtohet opozita. Kryetari i Partisë Demokratike, profesor doktor Sali Berisha. Të dashur demokratë dhe demokratë, në këtë sallë dhe kudo që jeni sot, mbështetëse dhe mbështetës të Partisë Demokratike, opozitare dhe opozitar në Shqipëri, në emigracion, në diaspor e kudo që ndodhi. Të dashur, ish student e studente të dhjetorit 90, që me guximin tuaj, me vizionin tuaj, ndat histori dhe epoka. Vepra juaj është një nga aktet më madhore në historinë e lirisë shqiptarve, është akti më madhor pas pavarësisë së Shqipërisë. Ju përshëndes sot dhe për ulem para jush me nderimin më të pakufishëm. Të dashur miq të mi, themelues të Partisë Demokratike, mbështetës të saj në orët e para. Kam krasi që u shoh sot këtu. Ju përshëndes me shumë mirënjohje për kontributin tuaj. Përshëndes të gjithë ata të cilët u bashkuan natën apo ditët e dhjetorit 90 dhe vendosen me 11 dhjetor themelimin e Partisë Demokratike. Ata ishin student, intelektual, por dhe punëtor dhe punojës, të cilët kishin dy gjërat përbashkëta: guximin të vendosnin për krijimin e një partie që do qëndron të karshi, Partisë Punë Shqipërisë, e cila edhe një javë pas themelimit saj do të shpalte doktrinën terroriste marksiste-leniniste si doktrinë të saj. Por ata kishin gjithashtu edhe individualitetin e tyre. Njerëz me kontribute në fushat nga vinin. Njerëz të cilët dhan një ndihmës, mendoj unë, të madhe. Dhe
ai individualitet ishte në vlerësimin tim jashtëzakonisht i rëndësishëm për të ruajtur shpirtin demokratik të Partisë Demokratike, e cila themeloi në kushtet e një monizmi të plot, total, ekstrem. Duhet përshëndes këtu të gjithë drejtuesit aktual të Partisë Demokratike, të cilët kanë një barë, po kaq po thuaj, të rëndë dhe të vështirë sa drejtuesit e saj në themelim. Atëherë ne përballeshim në të vërtetë me diktaturën më të egër të kohës. Diktaturë e lodhur ishte ajo. Diktaturë e drobitur, e dëshpruar ishte, po përsëri diktaturë që ekzekutonte në kufi çdo javë tri dhe të reja, sepse niseshin për botën e lirë. Pra, një diktaturë që në çdo moment mund të rikthehej metodave më të egra, por antarët, simpatizantët, drejtues të Partisë Demokratike qëndruar në një betejë themeluan dhe konsoliduan Partinë Demokratike, e cila u hoqi një front antikomunist. Do të them të të vërtetën, kur ajo u themelua, përveç shqiptarve që kishin vuajtur dhe që prisin me padurim të shifrin dhe ata ndryshimet që kishin ndodhur në vendet tjera, pa kush mund të beson të këture njerëzve të panjohur, pa kush mund të mendon të se këta do të përmbystin diktaturën kundër së cilës u ngritën. Por Partia Demokratike ja doli në një mision të jashtëzakonshëm të faktohet, të dëshmohet si parti e misioneve të pamundura. Ajo rrëzoi me 22 mars dhe arkivoi në histori pushtetin 46 vjeçar të Partisë Punës. Atë ditë që u mblodhëm në shesh, e vërteta se përveç frymëzimit, përveç idealeve, ne nuk kishim projektin e plot të asaj që do ndërtonim. Pse nuk e kishim atë? Sepse ne dilnim nga një izolim i plot total. Dilnim si njerëz që nuk kishim jetuar një ditë në liri. Dhe unë po e u përsëris këtu një gjë që mund ta këtë thënë dhe herë tjera. Unë dilja jashtë, shteti që ndoja atje i sklavruar dhe kthesha këtu i sklavruar një loj. Kjo ishte gjendja jonë kur ne fituam mbi diktaturën. Por njerëz me vullnet, njerëz me ideale, njerëz të cilët u përpoqen me të gjithë energjitë tona të ndërtojmë atë rend që ishte jetik, të ndërtojmë rendin të cilin shqiptarët nuk e kishin njohur ndonjëherë në histori. Me një angazhim të qytetarëve shqiptar, të demokratëve, ja dolëm
ja dolem që Shqipëria nga vendi më hiperkolektivizuar i planetit në 4 vite të kishte 80% të prodhimit të bënshëm nga sektori privat. Ja dolem të ndërtojmë institucionet kushtetuese të shtetit demokratik. Ja dolem të mbjellim shpresën. Miqtë e mi, në vitin 92, 204 dolari ishin të ardhurat për frymë. Po ato u dyfishuan nga vitin vit çdo vit. Dhe ky dyfishim, po të marrim si shumë, nuk ishte i madh, por si shpresë ishte shumë i madh. Rritëm nga vitin vit besimin e shqiptarëve tek Shqipëria. Hapëm rrugt. Partia Demokratike u themelua si partia e parë në Europën ish komuniste që kërkoi antarësim në vendit të NATO. Partitë e tjera u themeluan, por në deklaratat e tyre të para kërkonin jashtë bloqeve, as Varshava, as NATO-ja, kurse ne direkt NATO-ja. Dhe ja rritëm të realizojmë këtë ëndër të madhe të shqiptarve. Ja rritëm me besimin tonë më parë të antarësoshim këshillën e Europës. Ja rritëm të lëvizim lirshëm. Ja rritëm të rrisim tardat për frymë, ndofta sa asë një vend tjetër në kushtet të tregut. Të dalim nga vendi me tardhura të tretat më të ulta në botë, krahas Ugandës dhe Angolës, në grupin e vendeve të tardhura të mesme të larta. Arritëm që Shqipëria të jetë një vend i jetueshëm, një vend në cilin popullata rritej nga vitin vit, madje dhe të ktheheshin qindra mijëra familje shqiptare nga emigracioni. Kjo është trashëgimia e çdo demokrati, e çdo demokratie. Kjo është kontributi që dhanë për këtë vend se cili nga ju dhe qindra mijëra të tjerë që nuk janë sot këtu. Por Partia Demokratike është parti idealesh dhe pikrisht se ajo është e tillë mbetet parti e një vitalitetit jashtëzakonshëm. Kujtoni pak vitin 97, se si u coptuam, por kujtoni vitet më pas se si u ngritëm. Jashtëdoloj parashikimi, u rikthyem dhe ndërmorëm reformat që përmenda. Vitet më të rënda, më të vështira për ju, demokratë e demokratë, kanë qenë vitet 13-21. Sot bisedoja me një bashkëpunëtorë timen dhe më thotë se nuk e kuptoj, thotë. Këta që takoj unë, demokrate, na thonë se ne mbështesnim Lulzim Bashën për shkak doktorit. I them unë, kjo është absolutisht e vërtet. Dhe të gjitha ata që e thonë këte, thonë të vërtetën. Kjo është realiteti.
Kjo është realiteti. Nuk duhet të ndalem, por drama që përjeton sot Shqipëria, i ka rënjët pikrisht nga shtrimi i udhëheqjes Partisë Demokratike nga një udhëheqje guximshme dhe idealiste në një udhëheqje pazaresh të turpshme, pazaresh amorale. Dhe ajo po e çonte këtë forcë të mrekullueshme politike de facto drejt shuarjes saj morale, drejt transfigurimit të saj në një forcë që nuk duhet ekzistonte. Ajo nuk mbrojti interesat e popullit opozitar, por nuk mbrojti interesin kombëtar. Miqtë mi, me 21 vjetor të vitit 1991, në një Ballkan që akoma ishte nën diktaturën e regjimit vjetra, ne u ngritëm nga i shesh dhe deklaruam se çështja jonë kombëtare do jetë ylli ynë polar. Shpallëm interesin kombëtar. Shpallëm interesin kombëtar si yllin polar të Partisë Demokratike. Nuk ishte e thjesht, ju them unë ju, se të tjerë për rreth nesh këtë se pranonin kur, por ne nuk duhet ishim në qofë se nuk shpallim çështjen kombëtare dhe interesin kombëtar si yllin ton polar. Nuk u trembëm, i qëndrum këti parimi dhe në bashkëpunim të ngusht me ish president e Kosovës të pavdekshmin Ibrahim Rugova, udhëheqës të tjerë politikë të shqiptarëve në rajon. Ne ja dolem që çështjen kombëtare ta shtrojmë në çështje agjende të gjitha kancelarive dhe institucioneve të mëdha të botës. Partia Demokratike pas 2013 i ra viz kësaj çështje dhe ndoqi me përpikmëri qëndrime antikombëtare, antishqiptare të pashiqit të Tiranës Edi Rama. Përsëri, forcë politike e idealeve në kushte shumë të vështira, jashtëzakonisht të vështira, unë jam dëshmitar se sa e zorshme ka qenë për secilin prej jush të mbështesni rithemelimin në kushtet kur korrupsioni transnacional u përdor për t'i dhënë kolpo di gracia Partisë Demokratike. Kjo nuk ndodhi, se ju ishit besnik të idealeve tuaja, u ngritët, dhe sot jemi në këmbë, sot jemi më të vendosur se kur, për të bërë të betejë gjerë fitoren e Partisë Demokratike. Miqtë mi, sot jemi 33 vjeçarë që të gjithë, jemi në moshën më të fuqishme të betejës pa kthim.
sot jemi 33 herë në të dikshëm, në vizionar, në të vendosur, për të ecur sigur drejt fitores. Sot, ne duam Shqipërinë 33 herë më shumë se që kemi dashur në vitin 90. Sot, ne duam Lirinë 33 herë më shumë se që kemi dashur në vitin 90 kur nuk e njihnim. Kështu që sot, nuk ka forcë, nuk ka regjim, nuk ka diktatur që mund të rezistojnë në betejnë tonë me binje, me mos binje civile pa kthim. Por sot, ne të gjithë, demokratë e demokratë, kudo që jemi, jemi 33 vjeçarë, po betejnë e fitojmë me 20 vjeçartë, e fitojmë me 22 vjeçartë, e fitojmë me të rritë shqiptarë. Ata kanë ikë shumë, kanë ikë këto 10 vite, qindra mijëra nga Shqipëria. Por prap, qindra mijëra janë në Shqipëri. Na të nisin, tek fëmijët tanë, kudo që janë, në bërë të kësaj beteje, na të nisin, tek fëmijët e papunë të opozitarë, kudo që janë, në bërë të kësaj beteje, na të nisin, tek çdo i ri dhe re këti vendi, që kërkon që beson në një Shqipëri Europiane. Pra, beteja pa kthim që ka nisë në parlament, është drita në fund të tunelit, që duhet ndriçoj me një zemër shpirtin e çdo demokrati dhe demokratje. Do të bëjmë gjithçka, të marrim me vete, të vendosim në pjedestal të rritë e këti vendi. Nuk ka forcë në botë që u reziston atyre. Ndaj dhe njëherë, duke ju uruar gëzuar këte 33 vjetorë, u bëj thirje të jetë kjo një ditë betimi për ne dhe çdo demokrat e demokrat. Betej pa kthim, gjenë fitojnë tonë, rrëtë partia demokratike, rrëtë opozita shqiptare, zotje dhe kohë Shqipërinë, falem dhe Shqipërinë.